Qeveria po avancon me projekt ligjin e sigurimit të detyrueshëm të banesave për dëmet nga tërmeti. Ministri i Financave Ervin Mete tha se diskutimet me Bankën Botërore janë të hapat e fundit dhe se deri në pranverë do të ketë një draft final ku do të përcaktohen dhe çmimet e primeve që duhet të paguajnë qytetarët dhe se sa do të jetë vlera maksimale e sigurueshme. Sa i përket primit është në diskutim nëse do tjetë një prim bazik i unifikuar për të gjithë vëndin apo do tjetë një prim bazik i ndarë në 2 apo 4 zona të vëndit të cilat reflektojnë nga njëra anë riskun sismik dhe nga ana tjetër dhe vlerën e banesave. Besoj që brenda 3 mujorit parë të vitit ne do të kemi një draft të konsoliduar. Si pas projekt ligjit, banesa duhet të sigurohen çdo vit dhe për ato subjekte që nuk paguajnë, do të ketë masa duke mos marrë shërbime në Albania. Duke qëndruar tek banesat, Mete tha se do të ketë rishikim të çmimeve të referencës së shitjes së pronave të paluajtshme në bregdet. Ndërkohë nga ana tjetër, është menduar futja e një koeficienti amortizimi për vjetërsinë e ndërtesave, duke zbatuar çmimin e referencës për çdo vit. Atje ku çmimet sidomos në vijën e parë bregdetare, po themi, janë rritur ndjeshëm, do të aplikohet edhe një çmim referencë më i lartë. Ndërkohë, kur të aplikohet ky çmim referencë, do të merret parasysh mosha e ndërtesës, që do të thotë për një ndërtesë me moshë më të vjetër, për çdo vit vjetërsie do të zbritet çmimi i referencës me 1%. Sa i përket skemës së pensioneve, Ministri i Financave tha se do të priten rezultatet e censit për të parë se si do të ndryhet. Duke pritur edhe rezultatet e censusit të instatit, besoj që do të kemi më tepër informacion për ta marrë parasysh sa i përket vlerësimit të skemës pensioneve nga njëra anë, po edhe të shtyllës tjetër, të shtyllave tjera të mbrojtjes sociale.